Okay, tani jemi në një tjetër hapësir, këshillash konkrete për gjitha mamat, prindrit, gjyshrit që përballen me një emergjencë dhe na ndodh shpesh që fëmijët të kalojnë diçka pa dashje ose një ku fillojnë ato ushqimin e ngurtë, të mbyten, pra të kalojnë një emergjencë të tillë. Dhe në ato momente çdo sekond, padyshim që çdo sekond kushton. Duhet jemi vigjilent, ruajmë atë qetësinë, por edhe disa teknika të cilat padyshim nga specialistët janë ato këshillat më të vlefshme për ato sekonda të arta që ne mund të drejtohemi dhe mund të shërbejnë fëmijës foshnjës tonë. Së bashku me Flutra Markaj, që është infermiere dhe trajnere nga Fondacioni Shëndetësor ABC dhe në bashkëpunim me Mami Care Albania për klasat dhe ato këshillat prenatale për nënat e reja, do të shpjegojmë me detaje dhe në mënyrë konkrete se si duhet të veproni kur bebja juaj mbytet me ushqim, mbytet me diçka të ngurtë, pra i kalon keq ushqimi dhe në ato momente sigurisht ndalon frymarrja ose ndodh gjëma, ndodh e papritura. Dhe janë të shumta rastet që kemi dëgjuar faktikisht që kanë përfunduar dhe jo fort mirë. Flutra, kënaqësisht të kam në studio, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se të gjeta. Bashkë me dy kukulla, të cilat do t'i demonstrojmë në rastet e emergjencës së parë. Besoj ke qelluar dhe ke rastisur në situata të tilla emergjente apo jo? Po, si staf mjekësor ne hasemi shumë shpesh me raste të tilla ku trupa të huaj të ndryshëm kalojnë në fyt. Zakonisht edhe neve të gjithëve na ka ndodhur që për shkaqe të ndryshme kur ti je duke ngrënë ose ti je duke folur në atë moment, një copës ushqimi kalon në rrugët e frymarrjes. Kjo është në dy situata. Në rastin e parë është kur një pjesë është e vogël dhe zë si 30% ose 40% të rrugës së frymarrjes. Në këtë rast vetë fëmia ose individi mund të kollitet dhe mund ta nxjerrë trupin. Do të thonë nuk ka nevojë të ndërhysh. Kështu që doja ta theksoja pak këtë pjesë sepse ky është momenti i parë i mbytjes nga trupat e huajt. Pra nëse personi po kollitet, do të thotë që ai ka mundësi ta nxjerrë vetë trupin dhe ne nuk duhet të ndërhyjmë. Qartë. Pra, nuk duhet të bëjmë këtë veprim. Është e palejueshme që të ndërhyjmë ti godasim nga mbrapa, sepse ajo goditja nga mbrapa bën më keq se mund të çojë trupin e huaj më poshtë. Nëse kemi reagim kolle apo jo. Po. Pra momenti i parë nëse trupi ka kaluar aty dhe personi kollitet, ne inkurajojmë që të kollitet. Që të kollitet dhe presim derisa daljen e objektit apo trupit. Në rastin që kolla mbaron ose personi ka gëlltit tashmë këtë trup të huaj dhe ai po bën si shenjën e mbytjes në fyt ose është i skuqur në fytyrë, ky është një alarm që ne duhet të ndërhyjmë. Dhe në këtë rast, ky është moment kritik për jetën dhe secili grup mosh ka veçoritë të veçanta se si ti mund ta ndihmosh këtë individ. Nuk është e njëjta ndihmë që mund t'i ofrohet një fëmijë 1 vjeç dhe një fëmijë më të rritur? Jo, është pak e veçantë. Ne ja do ta shpjegojmë tani me ne na intereson kjo periudha faza, meqense e lidhëm edhe pak a shumë me të ftuarën e parë, përsa i takon foshnjave. Bebe deri foshnjave deri në 1 vjeç. Mbytja, qoftë edhe nga ushqimet e ngurta apo fillon apo ato finger foods që me të cilat nis. Zakonisht ndodh kur këto fëmijë janë mbi 4 muaj, pra 4 deri në 6 muaj e sipër, për shkak sepse fillojnë ushqyerjen. Dhe në këtë moment, këshilla për mamat është që të kenë pa kujdes kur e ushqejnë edhe të ndjekin udhëzimet për të cilat janë përkatëse për moshën. Në mënyrë sepse akoma të gjitha sistemet e përtypjes nuk janë zhvilluar aq mjaftueshëm sa bebi të mund të hajë gjëra të forta. Por ndodhin dhe raste siç thamë që mund të ngelet një copës në fyt. Në këtë moment mama duhet të jenë shumë të qeta, të mos krijojnë panik dhe të fillojnë të ndihmojnë bebin. Mënyra se si ne ndihmojmë një bebe 0 deri në 1 vjeç është kjo. Në fillim patjetër ai është duke u skuqur në fytyrë se po mendojmë që nuk po kollitet, pra nuk po e nxjerr atë, kështu që ky është momenti i dytë që ne duhet të ndërhyjmë. Në këtë moment mami ose babi e merr fëmijën në krah dhe pozicionon me dorën e tij tek mjegra. Në këtë mënyrë dhe përpiqet të vendosi mbi këmbën e tij, pra të jetë ulur dhe mbi këmbën e tij. Nëse bebi është edhe më i vogël mund të bëjë dhe me para krahun, por më e rëndësishme është kur është mbi këmbën, pra mbi ngjyrën e mbështetur. Dhe në këtë moment, siç e shikoni, pra koka është e fiksuar dhe nuk bie dhe do përdorim gravitetin që çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që në rrugë është trupi. Dhe në atë moment ne duam që të ushtrojmë një forcë të tillë që trupi të dalë. Dhe do të bëjmë me këtë veprim, duke mbajtur kokën poshtë trupit dhe duke bërë 5 goditje të tilla midis shpatullave. 1 2 3 4 5. Me forcë apo me duke e shtyrë? Me shputën e dorës, ideja është të shtysh nga brenda. Okej, thjesht një shtytje, jo një goditje të fortë, por një shtytje të tillë. Pra në mënyrë të tillë, 5 të tilla. 5 të tilla. Pasi kemi mbaruar 5 të tilla, do të kthejmë bebin. Goja do të jetë e hapur, nuk do tentojmë të futim gishtin sepse mund të përpiqemi që fëmijën
Ta mbysim më shumë duke shtyr. Në këtë moment nëse shohim që nuk po e nxjerr nga 5 goditjet e para, atëherë do të bëjmë 5 shtypje në krahror. Me për bebet 0 deri në 1 vjeç bëhet me 2 gishta. E kuptova. 5 të tilla. 2, 3, 4, 5 dhe përsëri përsëritet e njëjta gjë. Kjo përsëritet derisa trupi të dalë. Dhe në rast se trupi nuk del dhe fëmia është pa ndjenja, atëherë është hapi tjetër, që dhe ky është shumë i rëndësishëm për gjithë prindrit, ku fëmia vendoset në tokë dhe fillohet ringjallja e zemrës me ushqri. Në bebet 0 deri në 1 vjeç, kjo mund të bëhet sërish me 2 gishta dhe bëhen 30 të tilla. Do të bën 30 të tilla, fëmia duhet të jetë i shtrim. Ne kuptojmë pra fëmia në këtë çast e shtrim në tokë dhe bëjmë edhe 30 të tilla me 2 gishta. Dhe pastaj dy frymarrje. Por në momentin që fëmia është jo koshient dhe duhet ta shtrimë në tokë, së pari duhet të njoftojmë ambulancën në mënyrë që ne vazhdojmë ndihmojmë dhe njoftojmë ndërkohë ndihmën që të vijë. Kjo shtypja në cilën pjesë të krahrorit? Midis shtypja orientohemi në mes, domethënë në drasën e krahrorit, në mes të dy pikave kulminante në pjesën më të fortë të krahrorit. Këtu duket më kollaj, te ky bebi duket më kollaj. Tregojmë edhe një herë këtë moment. Kjo është kollaj që tregon pra midis të dy pjesëve të krahrorit, pjesa e fortë në mes. Aty ku mendohet që mund të ketë mbetur diçka. Jo, është pjesa e fortë e cila me anë të presionit do të ndihmojë më shumë që rrugët e ajrit të nxjerrin trupin. Nxjerrin trupin zakonisht me ato 5 goditje që tham edhe me 2 shtypje, trupi del sepse nuk është aq poshtë. Në rast që është më poshtë dhe shkon në trake, atyre është momenti për të filluar atë ringjallje e zemrës me ushqri. Po sa e rëndësishme është kjo pjesë që gjithçka që ju treguat flutura të realizohet qetësisht nga ana e prindërve apo i dikujt që ka qenë aty afër fëmijës kur ka rezultuar. Është e vërtetë, është shumë e vështirë të ruash shqetësinë dhe prandaj ne e shikojmë shumë të domosdoshme që trajnojmë grupe të ndryshme prindish, të cilët duke u trajnuar e dinë qartësisht se çfarë të bësh, sepse në raste të një emergjence së pari duhet të dish të bësh gjën e duhur. Siç ne thamë në fillim, është e vështirë kur ne kollitemi dhe kemi një trup të huaj, tendenca jonë është të gjuajmë nga mbas, por kjo është e gabuar, kështu që nëse ne trajnohemi siç duhet dhe dimë të bëjmë gjën e dur, atë dhemi më të qartë për të vepruar. Po, edhe kjo është shumë interesante për ta theksuar edhe njëherë, se e kemi provuar të gjithë që gjithçka që ose kur ke konsumuar diçka dhe se ke patur shumë mendje ose diçka po mendoje për të flas për të rriturit, ju ka ndodhur kjo pjesa e të kaluarit shtrëmbër, themi ne në gjuhën popullore, dhe sa po fillon të kollitet dikush i dëgjojmë ato. E gjuajmë ose japim ujë, kjo është tendenca në shkollë. E japim ujë, por është e gabuar, është e gabuar momenti që trupi reagon ose i rrituri, njeriu reagon përmes kollës që të shpëtoj veten, pra ta menaxhoj daljen e ose kalimin shtrëmbër të ushqimit apo kalimin e tyre në rrugët e frymëmarrjes. Momenti që s'kemi reagim, që diçka po përshpejtohet edhe po fillon edhe nxihemi. Dhe thime atyre duhet fillojmë pa tjetër që të ndërhyrim. Po. Ndërhyrja për 0 deri 1 vjeç ishte kjo që sa po bëm. Ishte kjo që ju that. Tani për të njëjtën një situatë, po? Për të njëjtën situatë, për fëmijë mbi 1 vjeç, përdoret një metodë që quhet metoda Heimisch dhe ajo është duke ushtruar një presion. Dhe për fëmijë që janë mbi 1 vjeç, bëhet ky veprim. Domethënë, përsëri në të njëjtin vend, pra tek procesi vële të themi, krahrorit, vendoset një dorë si një grusht dhe me dorën tjetër, domethënë personi kapet nga përpara, okay, dhe vendoset një dorë e tillë dhe me dorën tjetër ushtron presion brenda lart derisa trupi të dali. Dhe kjo nuk është as pak e dëmshme, është shumë efikase dhe ndihmon personat që të shpëtojnë jetën. Okay, gjithmonë derisa momenti që trupi të dali. Okay, derisa trupi të dali, por deri në momentin që personi nuk ka reaguar përmes kollës apo në këtë rast, domethënë personi nuk po kollitet, okay, është komplet cianoz ose i skuqur në fytyrë dhe po bën shenjën e mbytyjes, domethënë ndonjëherë edhe mbytesh dhe nuk flet dot sepse copëza që tham është shumë e madhe dhe nuk të lejon të marrësh frymë fare, kështu që në atë moment edhe bën këtë shenjën e mbytyjes dhe ky është momenti ku duhet të ndërhyjmë. Okay, uji nuk besoj se do të luajë rol sepse ai do të kaloj, ai ka kaluar objektit tek rrugët e frymëmarrjes. Në këtë moment është kritike, duhet bërë vetëm kjo manovër. Pra, mbi 1 vjeç është pikërisht kjo manovër, duke e marrë edhe një herë fëmijën përpara, duke e ndoshur njërën dorë tek le të themi në fund të drasës së krahrorit, të themi shipë dhe me dorën tjetër duke ushtruar presion nga brenda lart. Nga brenda lart. Kjo përsëritet derisa trupi del. Mirë. E njëjta gjë bëhet edhe për të rriturit, për personat e rritur. Në rast se janë dy persona dhe shikon që personi tjetër domethënë është mbytur, personi tjetër e bën këtë veprim. Në rastin që jam unë vetë, po them dhe unë mbyta dhe jam vetëm dhe s'kam çfarë të bëj, në këtë moment përdoret një karrikë e cila është e sheshtë dhe ushtrohet të njëjti presion, domethënë personi përkulet dhe ushtron të njëjtin person që trupi të dalë.
Pra ulemi në karige apo jo? Ulemi dhe thjesht ushtrojmë presion tek mbi karige, në karige që është shesht. Po. A kuptoj dhe si thua se varim pak veten që të ushtrohet presion në daljen në rrugët e frymëmarrjes. Okej, situata janë emergjente, janë të pafundme apo jo dhe ju si trajnere besoj jeni përballur me situata jo vetëm të mbytjes së fëmijëve, por edhe situata të tjera siç janë të fiktit e menjëhershëm apo mekja e thonë në gjuhën popullore e fëmijëve nga të qarat, ajo ngjyra le të themi mavi që marrin ose ngjyra erët që marrin fëmijët teksa qajnë me të madhe, por për shkak të minutazhit doja që një herë tjetër zonja Flutura të na vinit në studio për të treguar cilat janë ato metodat praktike më efikase për të ardhur në ndim në këto lloj emergjencash fëmijëve tan. Do të ma premtoni, besoj se janë këshilla shumë utilitare për prindrit dhe për çdo që kujdeset për një foshnjë. Patjetër. Faleminderit shumë që erdhët në studio. Edhe unë falenderoj. Gracia ishte jona. Na juni vetë besoj prindur edhe i keni le themi plotësuar të gjitha këshillat që të tjerëve ja jepni. Patjetër. Mos past askush raste të tilla. Faleminderoj shumë që erdhët.